Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. 5 gabimet që bëjmë kur lyejmë flokët dhe parukeret nuk na i thonë. Flokët e lyer, ndryshe nga flokët natyral, kërkojnë më shumë kujdes dhe trajtim, sepse pas lyerjes flokët nuk janë më në gjendje të mëparshme. Bëhen më të ashpër pavarësisht bojës bimore ose trajtimeve estetike që mund t'i keni bërë her pas here. Mësoni cilat janë gabimet më të thjeshta që bëni me flokët e lyer, sidomos pas periudhës së pushimeve. Sipas parukerëve, duhet t'i dini këto sekrete për të pasur flokë më të shëndetshëm. Mos i lyeni flokët e parukerët jo profesionist. Flokët ashpërsohen sidomos në rastet kur nuk i lyeni të një profesionist. Madje mund të pësojnë edhe dëme të mëdha deri në djegje ose këputje. Zakonisht pjesa më e madhe e femrave nuk gjejnë rehatim me flokun. Ndryshojnë vazhdimisht parukeret duke harruar se kjo e dëmton shëndetin e flokut dhe për shkak edhe ndryshimi i bojës. Mos përdorni bojë me çmime të lira nëse i lyeni vetë. Këtu mbi të gjitha duhet të bëni kujdes me bojën që zgjidhni. Asnjëherë mos u joshni nga çmimet e lira, por as nga ambalazhi. Tregoni të kujdesshëm për zgjedhjen e bojës nga firma të mira të cilat janë edhe profesioniste. E mira është që të jetë bojë bimore sepse pas lyerjes flokët do të jenë të shëndetshëm, por eliminohen edhe rastet e alergjive. Mos bëni edhe kapërcime ekstreme të ngjyrës së flokut. Nuk janë asnjëherë të këshillueshme këto ndryshime. Dëmi më i madh që mund t'i bëni flokut janë kalimet e ekstreme nga bojërat, nga të kuqet në të zezë ose nga bjonde në brune. Në këto raste flokët dhe skalpi mund të pësojnë në dëme të parikuperueshme. Flokët e shëndetshëm janë më të rrejtëse se sa ngjyra moderne dhe flokët e dëmtuar. Lyerjet e shpeshta të flokut nuk janë edhe aq problematike sa janë ndryshimet e shpeshta të ngjyrave. Mos përdorni bojëra minerale. Flokët që janë të lyer me bojëra të ndërthurura me minerale janë pa ndriçim, të ashpër dhe të dëmtuar. Bojërat minerale nuk përdoren nga profesionistët, prandaj para se të zgjidhni bojën, lexoni me kujdes mënyrën e përdorimit dhe nëse nuk jeni në gjendje ta kuptoni, këshillohuni më parë me parukerët profesionist. Mos i lanë flokët shpesh. Flokët duhet të lahen jo më shpesh se çdo 2-3 ditë dhe të bëni kujdes pas lyerjes. T'i lash me shampo përkatëse për flokët e lyer dhe t'i trajtosh me balsam për tipin e flokut. Çdo javë trajtojini flokët edhe me ampula për flokët e lyer në mënyrë që të ulësh përqindjen e alkoolit. Një mënyrë është që t'i lani 2 javë dhe të përdorni maska hidratuese çdo 3 muaj edhe për të përmirësuar kështu dukjen e flokut tuaj. Shpeshherë vendosni të lyeni flokët qoftë për një pamje të re në verë ose ndjesi pak më dramatike në vjesht. Por a keni pyetur ndonjëherë parukerin kur lyeni flokët se sa herë duhet të bëni këtë gjë? Mos vallë rrënjët e flokut dëmtohen pas lyerjes së shpeshtë, sipas hair care duhet të rregulloni në mënyrë të rregullt flokun tuaj dhe të mos e lyeni atë për çdo 8 javë dhe të prisni që kjo kohë të kalojë në mënyrë që të keni edhe një mbrojtje më të mirë për flokun tuaj. Nëse flokët i keni të shëndetshëm dhe boja është me një cilësi të mirë, atëherë mund t'i lyeni pak më shpesh. Nëse keni flokë të dëmtuar, duhet të tregoni kujdes që nga fillimi i lyerjes së tyre. Përpara se të lyeni flokët, duhet të keni parasysh këto gjëra. Mos e tejkaloni. Sado të përpiqeni për të ndryshuar lukun, mos i lyeni flokët me një periudhë kohore më pak se 4 javë, sepse thjesht po i dëmtoni ato. Përdorni më pak ngjyra të hapura. Nëse përdorni ngjyra më të hapura për flokët, do të dëmtoni edhe më shumë maje dhe do ju duhet që të përdorni edhe maska të rregullta të tyre. Mbajini flokët në gjendjen më të mirë. Kujdesuni vazhdimisht që të keni flokë të shëndetshëm. Keni parasysh gjithmonë ngjyrën që floku juaj mund të mbajë. Mos u përpiqni të lyeni flokët me ngjyra që nuk ju shkojnë ose flokët që nuk ju mbajnë. Provoni një ngjyrë të përshtatshme me lëkurën tuaj. Mendoni 2 herë përpara se të përdorni dekolorues. Është një nga pasojat më të rënda që mund t'i shkaktoni flokët. Lëreni flokun që të rritet natyrisht. Përpara se të ndryshoni ngjyrat, jepuni flokëve mundësinë që të rriten. Këshillohet që të dalë një herë ngjyra e parë dhe pastaj të përdoret edhe një bojë tjetër. Kështu do të keni edhe një mbrojtje më të mirë të flokut tuaj.
Lyerja e flokut mund të jetë emocionuese pas një fundi të cilit gjithashtu edhe mund të merrni pamjen krejtësisht të re. Pavarësisht nëse bëni një ombre delikate ose lyeni flokët me rozë ose blu, gjërat mund të bëhen edhe më pak të ndërlikuara kur e bëni atë për herë të parë. Flokët e dobët, ashtu quajtur flokët që nuk janë trajtuar kurrë më parë, kanë nevojë për më shumë kujdes nëse jeni duke i lyer. Këto janë disa gjëra që patjetër duhet i keni parasysh përpara se të filloni udhëtimin e ndryshimeve të ngjyrës së flokut. Zgjidhni gjithmonë ngjyrën e flokëve me mençuri. Nëse tashmë keni marrë vendimin për të lyer flokët tuaj, por nuk jeni të sigurt për çfarë ngjyre dëshironi, është gjithmonë më mirë të shkoni për një ngjyrë të errët sesa për ngjyra më të çelura ose edhe më të ndritshme. Kur shkoni për një ngjyrë të errët, përfundoni duke dekompozuar ngjyrën në vend që ta hiqni atë. Zbardhja është një proces shumë më i ashpër dhe kërkon kimikate më të forta, si për shembull zbardhues. Theksimi i bjondes duhet të jetë me shkëlqim, por nëse i lyeni flokët për herë të parë, është më mirë të shkoni edhe teksturën të cilën e keni në lëkurë. Mos i lani flokët përpara se t'i lyeni. Është krejtësisht mirë nëse floku juaj është i ndodhur kur shkoni në sallone për t'i lyer flokët. Stilisti juaj nuk do ju gjykojë. Arsyeja që këshillohet të mos i lani flokët menjëherë përpara se t'i lyeni është pasi çdo mbetje shambos mund të reagojë me ngjyrën e flokut, gjë që rezulton gjithashtu edhe në djegjen e kokës. Merrni një trajtim pasi të keni lyer flokët nëse rekomandon stilisti juaj. Nëse parukera juaj sugjeron të bëni një trajtim flokësh menjëherë pasi t'i lyeni ato, mos nxitoni të supozoni se është një dredhi për t'ju bërë të shpenzoni disa para më shumë. Në fund të fundit, stilisti juaj i flokëve është profesionist dhe ata e dinë se çfarë është më e mira për ju. Një trajtim i flokut do i bëjë ato që të jenë edhe më pak të prirur ndaj dëmtimit, por do ju ndihmojë të riktheni pjesën e ushqyesve të tyre. Mos i zbusni flokët sapo i keni lyer. Është mirë të prisni disa ditë pas ngjyrës së flokut për t'i zbutur. Kjo është nëse nuk i keni zbardhur flokët. Flokët e pazbardhur dhe të lyer që vinë në kontakt me zbutësin shumë shpejt kanë tendencën të zbehen. Zbutjet e flokëve tuaja një herë në javë pasi t'i keni lyer është një zgjidhje shumë e mirë, pasi do të sigurojë që ngjyra juaj të duket më e freskët për aq kohë sa të jetë e mundur. Kaloni në produktet që mbrojnë ngjyrat. Ju duhet të keni pyetur veten nëse të gjitha ato shampo dhe kondicioner miqësor me ngjyrë funksionojnë në vërtet. Lajmi i mirë është se ato e bëjnë. Këto shampo dhe zbutës që mbrojnë bojën janë shumë më të butë se shampo dhe zbutësit e zakonshëm dhe gjithashtu kanë acide yndyrore të nevojshme që lejojnë edhe mbrojtjen më të mirë të ngjyrës së flokut. Në shumicën e rasteve femrat realizojnë ngjyrosje të kushteve të shtëpisë duke u drejtuar edhe një zgjedhje më të thjeshtë dhe më efektive. E nëse flokët tuaj nuk ja besoni dot një parukeri për shumë arsye, atëherë duhet të tregoni kujdes me realizimin e kësaj pune në shtëpi. Me blerjen e bojrave, ju mund të arrini pa problem rezultate profesionale dhe kurse të shpenzoni edhe shumë kohë dhe para. Por kjo nuk do të thotë se keni detyrën edhe për të qenë edhe me një qasje më të mirë për flokun. Këto janë gabimet më të zakonshme që i bëjnë femrat kur bëhet fjala për ngjyrosjen e flokut në kushte shtëpie dhe duhet të tregoni kujdes edhe në këto mënyra. Gabimi i parë qëndron te përhapja e ngjyrës gabimisht. Përveç nëse bëhet fjala për ngjyrosjen e parë të flokut, ju nuk mundeni thjesht ta shpërndani ngjyrën se të dëshironi. Madje edhe aplikimi një trajçmi i ngjyrës është një veprim i gabuar, sepse në flokë që nuk janë trajtuar me ngjyrë, ngjyra duhet të qëndrojë më gjatë. Së pari aplikoni ngjyrën në pjesën më afër majës së kokës, prisni 10 minuta dhe më pas e aplikoni në të gjithë flokun. Nëse gjithmonë i ngjyrosni flokën me të njëjtën ngjyrë, mund të ngjyrosni edhe vetëm rrënjat. Nuancat e gabuara gjithashtu është një gabim i madh që bëjnë femrat me ngjyrat që zgjedhin. Vëmendje. Ju tregojmë se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të informojnë dhe të mos zhvendësojnë atë që ju doni të bëni me flokun tuaj. Informacionet në këtë video kanë për qëllim që të zbulojnë disa nga gabimet që ju bëni vazhdimisht dhe mënyra se si t'i përmirësoni ato. Për rezultate më të mira për flokun tuaj, drejtohuni te qendrat estetikës. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tu.